السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. O besimtar, kur të thirreni për të falur namazin e gjumas në ditën e premte, nxitoni për ta përmendur Allahun dhe pezulloni tregtin. Kjo që ta dini është më mirë për ju. Dhe kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahuni në për tokë, kërkoni nga mirësitë e Allahut dhe përmendni shumë Allahun në mënyrë që të shpëtoni. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة معتقد بألوهيته، خاضع لحكمه، معترف بفضله ونعمته، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلى أطفال أندروار أشتى الله إلى أرسوار ذعي إتسلي مريتون صلوات ذا سلامة أشفي إغامبري الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Alus Allahun subhanahu wa ta'ala me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, pëshira, rahmeti dhe falja e Allahut azze ve gjell, let jetë mbi ne dhe mbi të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Alus Allahun azze ve gjell të naboj për atyre që ditën e gjuma, dita e gjuma let jetë një ditë e rahmetit, një ditë e faljes, një ditë e mshirës, një ditë kur duat lutjet tona bëhen kabull dhe ne e shfrytëzojmë këtë ditë, apo e shfrytëzojmë sahatin, kohën kur Allahu Azze ve Xhel ka ndarë një kohë, ka ndarë një sahat, që në atë sahat Allahu Azze ve Xhel duat e robërve ti, duat e besimtarve,
duat e muslimanve i bon kabul Allahu Azze ve Gjell i pranon. Ta shfrydzojmë atë ko, ta shfrydzojmë këtë mundësi. Të nderuar vëllezër besimtar, të nderuar të pranishëm, për ju këtë gjuma kam nda një tem që zbashku t'i kujtojmë disa mirësi të Allahut Subhanehu ve Teala. Tema për cilën du më u fokusu, pasi që ka një shtrirje shumë të madhe, kam nënvizu disa pika ku, me lena Allahut Subhanehu ve Teala do të shkojmë radhazi me të vetmin qëllim që mos zgjerohemi, aq tepër, aq shumë, duke e ruajt kohën, duke e ruajt minutazhën dhe mundësin, sepse kini edhe obligime, kini edhe detyrime tjera. Tema jon është bereqeti. Si duhet robi Allahut ta kuptoj bereqetin e Allahut? Apo si të arrim deri te bereqeti? Çka do të thot fjala bereqet? Fjala bereqet është fjalë që Allahu Subhanehu ve Teala në Kur'an e përmend. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në hadithe po ashtu edhe e përmend, kemi hadithe drejt për drejt apo mënyrë indirekte, që flasin për bereqetin, flasin për një gjë që është shumë e rëndësishme, shumë thelpsore dhe shtrihet në të gjitha pjesët e jetës sonë. Po ashtu, bereke, bereqet është fjalë që e përdormi edhe ne në këtë gjuhë për cilën jemi duke folë. Pra dhe fjalorin e gjuhës për cilën jemi duke folë, ekziston dhe është prezent fjala bereqet, por ne në vazhdim me lejen Allahut Subhanehu ve Teala do ta përmendim vetëm termin, nocionin e emërtimin bereqet, duke e spjegu, duke fillimisht e përmend se çka kuptojmë me një fjalë, çka marrim vesh në me fjalën bereqet. Të nderuar vëllezër besimtar, bereqet do me thonë fryt. Bereqet do me thonë dobi. Bereqet do me thonë diçka Allahu Subhanehu ve Teala me beku. Qështë e kuptojnë fjallën bekim, me beku Allahu Azze ve Gjell? Allahu Subhanehu ve Teala një gja me bot bekume. Qështë e marmi veshna? Qështë e kuptojnë fjallën bereqet që do me thonë Allahu diçka me beku? Kjo do të thotë, shumë thjesht kemi mundësi me kuptu, nësë bereqet do me thonë me beku një send Allahu, nëse është e pakt, Allahu e bënd shumët, nëse është e shumë, Allahu e sjell dobinë e madhe. Kjo është do të thotë bereqet. Tani, bereqetit të nderuar vëllezër besimtar shtrihet shumë aspekte, shumë dimenzione dhe shumë segmente, bereqeti në pasuri. Allahu Subhanehu ve Teala me ka bot bekume, me ta bot bereqeç me pasunin tonë dhe malin tonë. Çka kupton ti me këto? Do me thonë, pasunia jote me urrit, pasunia jote me u shumu, pasunia jote me u kone boshme, që kjo është bereqetin pasuni. Dë, bereqetin shpe, bereqetin shtëpin tënde, bereqetin shtëpi tuaja, bereqetin shpe, çka kupton me fjallën bereqet shpe? Do me thonë, shpia jote me u konë qetsi dhe në harmoni, ti kur shkojnë shpijën tonë dhe me ndi knatsin, jo të ndëruar lezër besimtar shpit tona me i konsideru, me i bo hesap me i logaritë si hotele. Njëri jo shkon në një vend, shkon në një hotel, shkon në një vend caktum, e rezervon hotelin, dhomën, kuflen, pushon, dhe ditën del i krym pun tua dhe kthehesh në hotel e bon gjumi. Nuk rrin ta, po pushon vetëm ta dhe del në tokën e Allahut i krym pun tuaja. Shtëpit tona nuk gudzojnë më kun shtëpit tona si hotele. E nëse shtëpit tona bon si hotele, atë nuk kemi bereqet në shtëpin tonë. Pra, bereqeti në shtëpit tona do thot
me e përjetu qetësin dhe pushimin. Kjo është bereqeti në të cilën ne jemi duke fol, ne jemi duke bisedu dhe ne jemi në këtë vend duke ndëgju. Bereqetin fëmi, bereqetin evlad, do me thonë me i bo terbija evlad, ashtu që shlipë Allahu subhanehu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallim që shë në kamsu. 4. Qka do me thonë bereqetin familje? Familja juaj me qenë harmoni në përputhje me dispozitat Allahut subhanehu wa ta'ala dhe me sunnetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallim. Bereqeti në ymër jetë. Do me thonë, ti me jetu, aq Allahu subhanehu ve taala sa na i ka caktuar ymrin jetën ton, por jeta jon, edhe nëse është e shkurt, edhe nëse është e gjat, jeta jon let jetë me vepra dhe pun të hajrit. Allahu na i boft mundur mu kom prej tyre, thuni gjitha amin. Bereqetin ko, me shfrytzu kohën, minutat, orët, ditët, javët, muajt, vitet, tan ymrin, me shfrytzu kohën në veprat mira, me shfrytzu kohën maksimum, kjo do të thotë me pas bereqet në ymër jetë. Çka do të thotë me pas bereqet në shëndet? Do të thonë me qeni fuqishëm, do të thotë me qeni aktiv, dhe me falenderu Allahun subhanehu ve taala, dhe me thonë, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, o Allah, të falenderoj ty që ti ma ki dhonë shëndetin. Nëse je falenderus, veprues, aktiv, do me thonë, je shëndeti jot është i bereqetshëm. Dhe teta dhe e fundit me këto, po themi, bereqeti në dituri, njohuri të bolshme, me njoftë Allahun azze ve gjel një. 2. Me njoftë pejgamberin Allahut, Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, dhe 3. Me njoftë dinin Allahut dhe me aparaqit, dhe mi au shpërnda tjerve fen dinin Allah. Kjo do të thotë bereqeti shtrihet në këto segmente, bereqeti shtrihet në këto fusha. Të ndëruar vëllezër besimtar, si ta shtojmë bereqetin? Njerëzit e kërkojnë pasurin, njerëzit e kërkojnë lumturin, njerëzit kërkojnë, kërkesat e tyne janë çuditshme dhe panumërta. Por robi Allahut, i cili thot la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, në veçan ti ju që jeni prezentu, kini ardh, me e kryni një obligim të Allahut subhanehu ve taala, ju jeni mëse të interesuar me dit se si ta shtojmë bereqetin, si ta gëzojmë me një fjalë bereqetin. Kemi disa forma dhe disa mënyra si ta përjetojmë bereqetin. Me lejen e Allahut azze ve xhel për shkak minutazhit dhe kohës, po i ndajmë vetëm se disa prej tyre. Tani do ta rrumbullaksojmë një shtatçe në një. Bereqeti arrihet, mund ta përjetësojmë me takwa Allah, frikë, respekt ndaj Allahut azze ve xhel. Çka do me thonë më konë takwa? Çka do me thonë takwa Allah? Me u frigu Allahot azze ve gjell, me pas frikë respektin ndaj Allahot, nëse dikush e përjeton takvallëkin. Frikë respektin ndaj Allahot subhanehu ve taala, dhe takvallëki është devot shmëria, takvallëki është në zemrën e robit të Allahot, ky njeri e ka përjetu, e ka shiju dhe knaqet me bereqetin e Allahot azze ve gjell. Takvallëki në një është ai i cili e sjell bereqetin në jetën tona. Argumenti për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, ku thot: "Wa law anna ahla al-qura amanu wattaqu, la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Wa law anna ahla al-qura. Sikur banorët e një vend banimi, amanu wattaqu, i besojnë Allahut azza wa jalla dhe thonë la ilaha illa Allah, wattaqu dhe kanë frikë Allahun azza wa jalla, لفتحنا عليهم بركات من ابواب لفتحنا عليهم بركات من السماء اتني يا تشيلم يا هابم
bekimet dhe bereqetin Allahu Azze ve Gjellë thot prej qieli. Allahu në boft mundur mu kompletune. Velus Allahu Subhanehu ve Teala. Me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, na boj risk takvallëkin në zemrat tona. Dë. Bereqeti mund të fitohet, të arrihet duke e lexu Kur'anin. Duke e lexu fjalën e Allahut Subhanehu ve Teala. Kur'an, suret. Suret e gjata dhe suret e shkurta. Sa për ilustrim për ja u kujtojmë, për ja u kujtojmë zbashku, kul hu Allahu ahad. Allahu samed. Lem jelid, wa lem juled, wa lem je kullahu kufuven ahad. 46 kronja. Hera dhjet, sa se vapet dalin logariti. Logariti sure tjera, elhamin at, ledzimi i Kur'anit, esjel bereqetin, sepse Kur'ani është bereqet. Allahu thot, هذا كتاب انزلناه مباركا كيو është një libër, kjo është një kitab, kjo është një Kur'an që ne e kemi zbrit bereqetshëm. Elus Allahun azze ve xhel Kur'anin ta bëj dashur në zemrat tona, thuni amin. 3. Duaja, lutja. Me lut Allahut subhanehu ve teala, lutjet janë shumëta, po së bashku po e kujtojmë nëse dikush prej vëllezërve tona dhe motrave tona përjetojnë fejesën dhe martesën, kur qkojmë me auru, i lutemi Allahot azze ve gjel me duan dhe lutjen që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në mësoj, Allahot dhash ty bereqet, familjes tu edhe pasardhësve tuaj, pra e dëshirojmë bereqetin, bekimin e Allahot azze ve gjel në jetën e tyne, bashkërcin e tyne, familjet tyne e kështu me rallë. 4. Realizimi i punëve të mira, punëve tona herët. Në nëruar lëzër besimtar bereqeti, i Allahut azze ve xhel për çdo ditë për ne zbret risku dhe bereqeti, e bereqeti është herët me uzgju, herët me falë namazin e sabajt, me i gra punëve herët, jo me usu, me uzgju nga gjumin 12 pas dite, kur qëti krymë punë dhe këthejmë për i punëve, na musliman të fjetë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam thot, burike l'ummetu fi bukuriha, bereqeti i ummetit të mosht herët mëngjes. Kujdes, ta falimi namazin e sabajt me ko. Kur vjen gjumë njeri u lidhën tre njëje, hadithi pejgamberit alayhisalatu wassalam, ato njëjet një nga një zgjidhën dhe njëja e fundit zgjidhët kur zgjosh me fal namazin e sabajt. Po se bone një gjatë tilë, ta ndita shkon qashtu pështjelë, edhe nuk e ke përjetu bereqetin e Allahut. Pra, bereqeti realizot kur ne pun t'i krym herët. 5. Largimi nga pasunia haram. Kujdes, të ndëruar lëzër besimtar, mali jot, pasunia jote si po mrin derit e mali, të pasunia qysh po e fiton, mos haram, se kemi me dhon logari dhe përgjësi për Allahut azze ve xhel pasunin se e kemi fitu, dhe se e kemi hargju, Allahu Azze ve Gjell, pasurin halal je bereqet, pasurin haram e shkatron e humb individin. Allahu Azze ve Gjell në Kur'an thot, jem hakullahu rriba, vajur bis sadakat. Allahu e shkatron rriban, kamatin. Çdo fitim me rriba, me kamat, me fajde, Allahu Azze ve Gjell e humb bereqetin, vajur bis sadakat, ajo sadak që jipët. Ajo që fitohet halal, Allahu Azze ve Gjell e bon bereqetshme. Pastaj 6. Falja namazit. Me fal namazin, Allahu Azze ve Gjell thot, vëmur ehleke bës salat, urnaje familjen tonë dhe për namaz, vës të vira aleja, bonu i qëndru shumë dhe qëndra, lan es elu ke riskan, nahnu në rëzokuk. Nuk po të lypë me ty risk, ti me naj siguro. Nahnu në rëzokuk. Allahu Azze ve Gjell thot, ne juve riskun kemi me audhon. Pra nuk është e vërteta i cili fal namaz me i dare i ka pun të lisht. A i cili falë namaz dhe jabon hyzmetin namazit, i darën e ka keq, i bashkjetjesës, mjetët e jetjesës, furnizimin e karën. Jo, për kundrazi, Allahu Subhanehu ve Teala e sjell bereqetin. 7 dhe e fundit, bereqeti vjen edhe me istikfar, kërkim falje prej Allahu Subhanehu ve Teala. E kini parasysha jetin, istagfiru rabbekum innehu kane gafara,
Boni istighfar Allahut Azze ve Gjell se ajo është falsimal. Pastaj vazhdojnë ajetet Allahu Azze ve Gjell ju siel ju evlat, ju siel pasuni, ju jep kopshte, elumej. Sebepi është istighfari. Të ndëruar vëllezër besimtar. Këto ishin disa këshilla dhe porosi, apo më saksi disa regula, të cilët nëse ne i regjistrojmë mendjen tonë, i kuptojmë me zemrën tonë, këto janë ato të cilët e sjellin bereqetin. E lusë Allahun Azze ve Gjell jetën tonë, tanë si të bojit bereqetshme. Po ashtu edhe shpejt blisë dhe kalimthi, po i kujtojmë edhe disa gjana tjera, bereqetin e sjellë dhikrullah për mendja Allahut, bereqetin e sjellë sadakaja, bereqetin e sjellë lidhja familjare ne me e vizitu njëni tjetrin, bereqetin e jep, edhe pasunia pra halal, kemi edhe disa vendet bereqetshme që duhet t'i kujtojmë, shtëpit e Allahut, xhamit, mesxhidet e Allahut, janë vend bereqetit. Allah e bof dashur xhamit tona në zemrat tona. Vend bereqetit është edhe vendet të cilët Bejtullahi l-Haram, shtëpia Allahut Azze ve Gjell në Kabe, po ashtu vend i bereqetit është Mekkeja, është i Medineja, është edhe mesxhidi Aksaj Allahu Azze ve Gjell ata musliman dhe mesxhidi Aksaj e largof prej duve t'jahudive t'jafireve. Kemi edhe disa kohënat bereqetit, kujtoni edhe kohënat e bereqetit, disa vakte, disa zemane, disa kohëna, nëse dim ne me i shfrytzu atër përfitojmë shumë, koha Ramazanit është kohë e bereqetit, nata e kadrit është natë e bereqetit, dita e gjumas është dita e bereqetit, dhe koha e syfyrit, kur ngritemi ja, është kohë e bereqetit. Pasta jem i kemi edhe gjithashtu edhe disa ushqime që jënë bereqetshme. Ullit, jënë ushqimi bereqetshëm. Qumshti, është ushqimi bereqetshëm. Mjalta, është ushqimi bereqetshëm. Hurmet jënë ushqimi bereqetshëm. Dhe ujë zemzemit, është pije e bereqetshme. Të ndëruar, vëllezër besimtar. Ku është bereqeti? Gjithë kjo ështërim, gjithë këto fjalë, të cilët i kujtu, kanë bëjnë me bereqetin. Ajetet e Kuranit. Hadithet e pejgamberit alayhis salatu vesselam, ne po jetojmë këtë kohë. Allahu subhanahu wa taala na i ka lehtësu jetën tonë. Po notojmë nimetet dhe të mirat e Allahut, i darën deri diku mirë, elhamdulillah. Po ju me pas qetësime, telashe dhe probleme, nuk do të ishit këtu. Me pas ju fukarallëk, nuk do të ishit këtu. Pejgamberi alayhis salatu vesselam thot ka del faqr an yakun kufra, fukarallëkit çon edhe në qufër, Allah i na rujt. Do thot e keni një mirëqenje të mirë. Allahu azze ve xhel ju ka dhon këto të mira që po notoni të mira të Allahut. Teknika, teknologjia e tjera, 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 tjera. Po ku o bereqeti, s'po ka bereqet. Kemi përparu, kemi hec. Po bereqet nuk po ka. Të nderuar vëllezër besimtar, bereqet në familjet tona. Ma të rrot njërës jonë që po i gëzojnë. Bereqet në pasuni, mal po, bereqet nuk po ka. Po të nderuar vëllezër besimtar, lumturia, bereqeti, është në punë tona të mira, duke ju këthi Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe për përmbylli me fjallin Allahut, Allahu azze ve gjellë thot, dhe mbanë në mend këtë fjallë të Allahut. Kujton e mirë, se bereqeti, lumëtëria dhe siguria arrihet vetëm këto këshila, këto porosi Allahu thot, men amile salihan min dhekerin e unë tha wa hua mu'min. Kush punon punë të mira, qoftaj burr apo gru, është besimtar? Nëse një besimtar burr apo gru punon punë të mira, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, Allahu azza wa jalla thot ati do t'i japmi një jetë të mirë, të lumtur dhe të bereqetshme. Allahu na boft mundur mu kompletin. Jeta jonë e bereqetshme, e lumtur është në iman dhe imani jon kur dëshmohet me vepra, me punë tona. Elus Allahun subhanahu wa ta'ala, rahmeti dhe falja ati le tjetë mbini dhe mbi gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. E kulu kavli hadha, wa staghfirullah li wa lakum fa staghfiruh, innehu huwa al-ghafurur rahim.
الحمد لله القائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله جودي سحائب فرحنا وسق الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا جودي سحائب فرحنا وسق الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا قولي لهم أني جنيت ثمارها تلك الليالي خاليا ومسهدا ها قد أتيت وفي يدي وثيقتي متوشحا ثوب النجاح متوجا قولي لهم أني جنيت ثمارها تلك الليالي خاليا ومسهدا ها قد أتيت وفي يدي وثيقتي متوشحا ثوب النجاح